edhe zoti Macron, ndër të fundit lider tani që I bashkohen summitit. Takon zotin Rama, me sa duket do të ketë edhe ai një prononcim për media. Një shtrëngim duarsh me zotin Rami dhe I drejtohet gazetarëve përpara se të zërë vendin tek homologët e tij, e ndjekim se çfarë do të thotë zoti. Essayer de créer des polémiques là où il n'y en a pas. J'ai toujours dit la même chose, c'est-à-dire qu'à la fin dans la discussion de pays, il y aura des sujets territoriaux en Ukraine, et ils appartiennent aux Ukrainiens, il y aura des sujets de sécurité collective sur toute la région. Luta në Ukrainë është sigurie për të gjithë rajonin, kështu që ne kemi që prej shkurtje marsi duke punuar, por jam shumë I lumtur që sot jam në Shqipëri. Dua të falenderoj kryeministrin Edi Rama për këtë summit midis BE-s dhe Ballkanit Perëndimor në një moment mjaft të rëndësishëm për ne në këtë kuadër të presidencës čeke. Kemi në fakt projekte konkrete për të diskutuar. Gjithashtu është e rëndësishme që të kemi solidaritet midis Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor për energjinë, gjithashtu edhe për procesin e integrimit të kësaj pjese në Bashkimin Evropian. Është e rëndësishme që të punohet drejt një solidariteti të mëtejshëm të thellimit të agjendës politike. Do të kemi mundësi këtu edhe së bashku me kancelarin Scholz e të tjerët përgatisim konkluzionet për energjinë që janë diskutuar gjithashtu edhe javën e kaluar. Oui, je vous le confirme. Ce débat, je vous le dis, est absurde. Është absurd. Le rôle des autorités publiques, Roli I autoriteteve publike ni de gouverner par la peur. Nuk është të qeverisën përmes frikës, kësaj roli I qeverisë, I ministrave, operatorëve është të bëjnë punën e tyre në raport me energjinë. Dhe natyrisht, kjo nuk është për të frikësuar njerëzit me këto skenare absurde. Ju lutem, ndaleni. Jemi një vend I madh. Kemi çështjen e energjisë natyrisht për shkak të luftës me keqen situatë, megjithatë që secili bën punën e vet. Ata që janë operatorë të centraleve të bëjnë të centraleve, të qeverisë është puna e veprimtaria e qeverisë, ndërkohë që skenari I frikës nuk është për mua. Il y a des plafonnements qui ont été trouvés, hein, comme vous le savez. Déjà, il y a des accords qui ont été donnés. Moi, je l'ai déjà dit, on ne peut pas avoir un plafond trop bas, sinon on n'arrive pas à avoir des approvisionnements. Donc il faut qu'il y ait des accords techniques qui soient trouvés dans les prochains jours pour qu'on ait un plafonnement qui évite les effets d'emballement. Bon. Maintenant, ce qui est très clair, c'est que nous allons continuer de vrai. Il faut qu'il y ait un mécanisme de plafonnement pour éviter les pics. C'est ce qu'on a décidé en européen au dernier Conseil. La deuxième chose, c'est qu'il faut maintenant qu'on aille surtout à très court terme vers des contrats de plus long terme qui vont garantir à la fois la sécurisation du volume et les bons prix. Voilà, je vous remercie beaucoup et je remercie encore mon ami le Premier ministre Rama pour son invitation. Dua të falenderoj edhe një herë kryeministrin Rama për mikpritjen e tij. Faleminderit shumë.